Sot është dita e fundit e muajit të shenjtë të Ramazanit, ndërsa nesër është Bajram i Madh. Falja do të kryhet në sheshin Skënderbej. Detajet kolegja Gjoana Çallaku. Përshëndetje Gjoana, atëherë është njoftuar nga ana e komunitetit musliman të Shqipërisë. Falja nesër do të jetë në sheshin Skënderbej dhe në çfarë ore nis? Ndërtil të përshëndes, atëherë si që thate edhe ju, sot është dita e fundit e muajit të Ramazanit, ku besimtarët muslimani janë nështruar plot 30 ditë muajit të shejtë, duke agjëruar pra muajit i sakrificave. Ditën e nesërme do jetë dhe fitër dhe Bajrami i Madh, ku falja dhe sabaj Bajramit do jetë pikërisht në sheshin Skënderbej, pasi ende nuk është gati dhe nuk është hapur xhamia e namazgjatë, që është dhe një ndër xhamit më të mëdha tashmë në Ballkan. Në fakt, pra si që thash, ende dyert e xhamisë të namazgjas nuk janë hapur për të gjithë besimtarët musliman, ku ditën e nesërme do të falen në sheshin Skënderbej, ku si që thash pra dhe më herët kremtojnë edhe festën më të madhe të gjithë besimtarëve musliman pas mbylljes së 30 ditëve të Ramazanit, pra muajit të shejtë dhe muajit të sakrificës. Ditën e nesërme në orën 7:05, pra në orën 6:55, do të kryhet edhe falja e sabaut Bajramit në sheshin Skënderbej për të gjithë besimtarët musliman, pra të cilët do të festojnë ditën më të rëndësishme dhe festën më të rëndësishme të fesë muslimane. Më pas do të jetë dhe dreka dhe shtrimi në tryeza dhe ndarja e ushqimit për njerëzit në nevojë. Po, nërtil, në faktë është usit që është tradit tashmë që kemi dhe shtrimin e tryezave festive për të festuar të gjithë njerëzit të cilët janë pra në nevojë. Po, ashtu ditën e nesërme, përveç faljes e sabaut të Bajramit që do jetë në sheshin Skënderbej, kemi dhe vizitat zyrtare pastaj të gjithë zyrtareve, po ashtu dhe të politikanëve të cilët priten pranë KMSH-s, pra Komitetit Musliman të Shqipërisë. Pra është sikurse festohet në çdo festë fitër Bajramit, siç e thash më herët, pra festa më e rëndësishme e besimtarëve musliman. Mirë, faleminderit Gjoana, do të jemi në të tjera lidhje të drejtë për drejtë nëse do të ketë zhvillime nga kryeqyteti sërish me ju. Ishim me Gjoana Çallakun, kolegen ton, në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Nesër është edhe Bajrami i Madh dhe pa dyshim sot është dita e fundit e muajit të shenjtë Ramazanit për besimtarët musliman në